E jam shumë e knaqur që po flasë për familjen e gjyshi tim që është Refik Bejtoptani, po kjo histori fillon qysh me stërgjyshin tim që është Sejt Sermedin Toptani. Për gjitha taj që nuk e, njojnë Refik Toptani, është di... një, një personal shumë e nëtsishëm në histori në Tiranëzët Qypris, një rriu që ngriti flamurën në 26 nëntorë të vitit 1912, që ishte gjyshi njëvej. Zonjë, a mund të tërgonit, cilët janë lidhjet e gjakut dhe kryshit e familjes të tani. Në shumë, sepse ato, jo vetëm që ishin, si të thua, është familje të ndhaja, po ishin familje patriote dhe të gjithë ato që luftoshin edhe kishin ideale për shli, për pambarsin e Shqipërisë, për gjuhën Shqipën, për alfabetin e Shqiptarë, ato ishin të lidhur shumë gush njëri me tjetërinë. Dhe këshu kanë bërë lidhje martese, kishim lidhje me familje të mdha, e familje madhe të frashër, frashëllinë. Frashëllinë, qëfar këshit dhënë dhe këshit marë? Ati, këshit marë... Vajzën e naimit. Vajzën e naimit. Nahim. Dhe për muratin. Për muratin. Po. Një kostisht motra, e, vajza e se kishte kështë të vlan një nga vlezrit e naimit për burë. Kishim lidhje me familjen e vrionzve, Qëfar kishit me vrionët? Me, me vrionët, gjyshi i, i imi që ishte dërvish, dhe refiku, dhe Dervishi kishin dhenë motrën dërvish bichaku ke vrionësit. Kurse te familja e refikut, kemi marë një nga vajzat e Dervish bichakut për që është në naime. Një nga familje dhe tjera ishte dhe vlorës, edhe një misi tjerë zëkonshme me kërëtsyrë. Po, vëmrimtaria e refik të oktanit, po? i cili, jo vetëm që luftoj me pushk dhe ishte një nga kapedanat e, e këtyre, ishte dhe që aji luftonte edhe për gjuhën edhe për alfabetin Shqipë. Sot edhe kësaj dite, bashkë në kongresin e manastirit ka marrë pjesë, në kongresin e manastirit ishte, si të thuash, një personaj shumë i rëndësishëm. Pse? Sepse, shumë veta nuk donin që të të, të dëheshe kërë, nuk donin që të paracitëshin në atje në al, alfabet i ri. Edhe doshin të veshin Do. alfabet grek, alfabet Turs. slav, alfabet turk, edhe bashkë me na unëve qilhargjin, po? kanë tentu që të bëheshe pa tjetër një alfabet Shqipë. Po? Edhe di këtë që na unëve qilhargjin i, i dhurru gjyshitim të pare në abetare Shqipe. E keni këtë abetare? Këtë abetare e ka di kur um, Mustafa Kruja, kur ka ardhë me Kosovarët në Tiranë në, Tiran, në Shkurtë, Mos mos jeni duke thënë Xhafer Deva? Xhafer Deva. Xhafer Deva falë, të, në në masakrën e Katër Shkurtit, mos masakrë? Në masakrën e Katër Shkurt ku dhe kanë hyrë e dogji sepse ishte ftofët, mori gjithë librat e bibliotekës. Atë shtëpia juaj. Erdhi te shtëpia, po. Te shtëpia edhe ditën ditën e masakrës. Jo, një ditë për para, një ditë për para, edhe po? të gjitha këto, pas taj librat. librat, e midis këtyre po? ishte dhe abetare. Originale origjinal. Cila është lidhja juaj me sa të pashtoptani? Ka lidhje gjaku? Ka lidhje gjaku dhe po? afor ta aforta. Do me thënë, stërgjyshi im se i po? me babën e... Esatit? Esatit ishin ku shurit parë, do me thënë, djemë gjëgjëlarës. Mi gjëgjëlarës, po? Po. Edhe këshu që esat pasha, Po? Ne në familje nuk nga flite shumë për esat pashën, sepse si mas me ndimit, një timin, po të gjyshes, ishte që e pasha, ka diçka që nuk shkonte me gjyshin tim, me refik beun. Nuk na flitër se kishin frik, prindit e mi dhe gjyshja, që ne do flasim edhe do në do bëjt në e kushe disë e qarë. Qëfar ishte për ju personalisht e sëtë pashtë të tani? Si që më kanë thënë gjyshja, a i ka marë pjesë në luftën e shkodrës dhe bashkë me të tjerët, ushtarët edhe armët ja ka që ata turku kundër Serbis. Ata turku i ka dhënë armë arm dhe esat ushtri e sa të pashtë të pëtanit, si luftohesh kundër Serbis. E sa të pashtë lidhe direkte me që malë ata turku? E kishtë më shumë se i të sermedini dhe se ishte, kanë studiu bashkë në Sorbonë, me ata turkun. Edhe ka qenë miku i ngushtë i Seit Sermedin Toptari. Top Pozitiv gjë? për mua është vetëm kjo. Një gjë është thënë në familjen time përveç kësaj luftës së Shkodrës që Esat Pasha, Esat Pashën e ka vra ë si më thën inteligjenca sekrete e Serbisë ka pagu në Paris edhe e kanë bra. Pa të e bra vërë një rustemi. Nuk e ka bra vërë një rustemi. Avnir Ustemin a i e ka mbajtur si studenti dhe i ka paguar këtë flitesh, po nuk e ka vra Avnir Ustemi, e ka vra inteligenca se e sërbis. Do thëmë, kam zërë pisulen e ka të rejqër Avniu, kjo, kjo është e vërdetuar, po kjo pjesa tjetër nuk është e vërdetuar. Mundet. Unë un këtë di, këtë kam dëgjuar, mund mos jetë e vërtetë,